Hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyr historike të rëndë e përfundimtare. Duhej të jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Kryengritjet e mëdha të pambarësisë në vitet 1910, 11, 12 e tronditën dhe e dobësuan mjaft forcën ushtarake të perandorisë osmane. Duke përfituar nga kjo, shtetet fqinj nisën luftën ballkanik. Ushtritë e tyre nuk u mjaftuan me çlirimin e tokave të veta, por vazhduan mësymjen për aneksimin e tokave shqiptare. Në këto çaste të vështira për fatet e Adheut, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar vendosi të mblidheshin në kuvend përfaqësuesit e gjithë krahinave të Shqipërisë. Politikani i shquar Ismail Qemali u ngarkua të bënte përpjekjet e duhura diplomatike në përkryj qytetet e Evropës së shurdhur. Vrapte, Zodiani! Çështja e Shqipërisë është e siguruar. Merrni të gjitha masat për delegatët e krahinave. Nisën për Durrës, Ismail Qemali. Ti duhesh dora vitur, more djalë. Këtu ka telegrame për të gjitha krahinat e Shqipërisë. Të jepen me njëherë. Se zëronë, zëtë jam. A dhe të gjokë tu? Ke në dorë lajmin për nisjen e delegatëve? Pa që këmë në mbarë, more birë. Dhe të bëjshë herë. Ti, zëti Selman, blith njëzit armatosit. Sigur. Ti, zëti Dhima, nisu për Hima. Sigur. Sami e fendi. Edhe ti. Thank you.
ke kështu? Halldupi po të ndjek? Më falni, po kam lajme shumë të mira. Më ndesi Ismail Qemali po mbrin në Durrës. Vërtet? Gjithë vërazien kështu u rrinë mbyllur. Nuk do të rrinë mbyllur, jo. Ja, edhe ne do të qëndisim flamurin për ditën e shënuar. Julum. Njësë vjeni sa pejti. Po e ma vreu rrugë një fotografe më zgjati këto. Meri tha se po të vinë serbët puna parë që do të bajnë do të djegin këto fotografi. E ju mund i runi ma mirë, kështu më tha. Si e sa li drenisa? Pasha me neri. A jeni burra? Po këto janë lufta tonë o burra. Po, bashkja da. Hej, me nëzi do këti drisë të feri. Ku është, mërdi? Qëtë me po? Shka i duen resmet i drisë të ferit? Turqit e njojnë dhe pato. Po e kanë pa mirë me i dan të luftës. Këto i duen historisa, Lidrenica. Sidomos tash që do të formojmë shtetin tonë. Atëherë, vëllazën, mos më basim ko. Ora e Shqipnis po bie. Në Komitetin e Shpëtimit Kombëtar ishim marrë vesh së bashku të zgjidhnim qytetin më të përshtatshëm për ngritjen e flamurit. Tash që veriu i Shqipnis rrezikohet nga ushtritë serbe malezeze, duhet që ky qytet jetë sa më lart dyn. Ismail Qemali na porosit nisim delegatët për Durrës. A jena një menje me të? Një ashtu të bërë. Mendojmë që të tërgojmë në emrën e tanë në karahinave të Kosovës, isa bëlletinin me trimat e vetë. Ata do t'jenë edhe në mbrojtjen e shtetit të ri shqiptarë. Kurse na do të qëndërim këtu, për me i dalë zotë vendit e për me pengue ushtrit serbe. A ke gja me thanë, isa bekë? Shka me thane, Asan Brishtina. Asgja ku jemi i tan bive të mi nuk mundet me shpërbly në derin e madhë që pëmbani në këtë lidhe dytë për Izraelit. Ju falim nërës juve e tan Kosovës. Rovë Shqibnia. Në mbetë gjithë jetër vese të dalim e të apresim e t'i puthim dorën hasmit të perandurisë. Mos duhet të rëdhërojmë divizionin që kemi mbërthyë në qadere për t'i siguruar qëtësinë vlojatit. Mos unë zitoni, general. Në radhë të parë duhen njohur mirë qëllimet e ti. Sa herë që ka zëbëritur në Shqipëri, ai kur nuk ka ardhur për të mirën e perandorisë. Sa klam, pasha. Për të ashtinë nuk e urdhërojmë dot. Edhe konflikti me shqiptarët në mungon. Allah! Nuk jemi në gjenë të bëjmë dot zap një krushtar në autësh. Do të ishte mirë që gjatë gjithë këtyre viteve të kishim mundur të zbutnim këte miletë. Duke i mahuar gjithë shka, ne me duar tona kemi shtyrë në kryengritit e vazhdushme të cilat në fund fundit e raskapitën për andorinë. Mbretërit e Balkanit këte pristin dhe në kërcyën mbi shpinë. Ne jemi të mundur, general. Të pakten të hakmeremi. Mjafton vetëm një fjale juja me të Sarif Bey edhe unë do të bëj një masakër të tilë që të drillet edhe foshë janë djepë.
Një hakmarrje më shumë nuk është një fitore më shumë, general. Gospod Jakovi ka urdhëruar. Le ty. Oh, sa mirë që u gjeta bashkë, zoti mi të serif. Më duket se kam ardhur tamam në kohë. S'po ju kuptoj, gospod efendi. Nga deti po vjen armiku i perandorisë suaj. Në këtë rast, shikimi ynë bashkohet në një pikë. Urdhra ulni, hirësi. Nuk është koha të qëndrojmë unjur, Nuribej. Rrugës kur po vija, më kujtua një bisedë që pata me konsulin e Rusisë në verë në manastirë. Për qeshjen e Shqipërisë, më tha, ne duhet merremi vesh me portën e lartë. Pavarësisht nga kontradiktat që kemi. Tani e kuptoj se ky nuk ishte një mendim thjesht personal, por një detyrë që na shtron përpara historia. Mos e nisa keq bisedën, zoti Mytes Arif? Ju jeni bariu i popullit hirësi. Bindeni edhe të mos i shkoj pas Ismail Bey Qemalit. Vetëm fjala është e pafuqishme, zoti Mytes Arif. Duhet edhe forca. Le të përpiqemi të dyja palët, dhe atëherë lonjati nderuar do kthehet duar bosh. Se djeta dhe mirë arvana. Zotarit Luigi Gërakuqi. Misertë. Panderitole. Gëzojmë. Shpend Dragovia. Misertë. Lymë ketë. Misertë. Urdhoni. Jam Nuri Efendiu, zëvënësi Mytes Arifit tonë, që kanë dejnë të preshkelqesin tuaj në zyren e ti. Zoti Mytes Arif i paska marrë të gjitha masat për të mbërë nderimit e rastit. I kemi për detyrë të sigurojmë personin tuaj shkëlqyesi. Hirësia e ti dhe Spot Jakovi më dërgoj me ftesë për shkëlqyesin tuaj. Ju faleminderit, zotrin, po sonte të konakun e kam tek Demir Arbana. Ju kërkoj ndjesë, deti ishte i lodhshëm, rruga shumë e gjatë. Këto i vejmë në përdasma Ismail Bey. Po sot që në prunë e lirin, ka dasëm gjithë Shqipnia. Të faleminderit, o birë. Po si ka të në Skënderbeu, lirin nuk ja sola unë. Atë e gjeta në mes tuaj. Urnoni, pa që kamën e maro aty unë. Pas të ullë në mbarë, Shqipria jonë. Haj! Telegramin tonë e prapër në të gjithë Shqipërin, Ismail Bey. Gjirokasta do t'i njësot delegatë. Kuse i marën, e ka zënë Greku dhe nuk i le delegatë të vinë. Shkodra e rrethuar, ngarkon zotin Luigi Gërakuqi ta përfaqësoj në kuvend. Urime, biri im. Edhe Korçën kërkon të azer Greku. I bëm telegram po përgjigje s'ke marrë akoma. Ndërsa serbët po i afrojnë Durrësit. Ta shtova lodhin dhe ta prisha gëzimin Ismail Bey. Jo, Demir vëlla. Ne u kthyem vatan me mendjet mbledhur. Në Bukuresht ne mendonim akoma për autonominë e Shqipërisë. Po kur në Vjenë morën vesh se diplomat të fuqive të mëdha, fatin i më mëdheu tonë e hodhen pazar,
dhe ushtrit e balkanikve po coptojnë troje tona, kuptuam se erdhi qasti vendimtar. Omëve si e plot sot, po Shqipërin e humbë. Qërënoni, zotni? Mytesari Fidurse dhe komandant Sadri Pasha duen të piqen me Ismail Qemalin. Shkërqesi e ti nuk ka djeni për ardhin të uj. Prisnim të demarin. Ne nuk kemi kohë të tepër, zotri. Hirësia e ti dhe spot Jakovi dëshiron të takohet me shkërqesin e ti Ismail Bey Vlorën. Mirë mbrëma. Aki. Ti do të shokirosh Ismail Beyun? Po. Sa lira dhanë për kapar? Tu kishe kërkuar parat në dorë që në filim, se punë me rezik të kanë saktuar. Ta shpijen kokën me tepsi në Stambol, si kokën e Ali Pasht e Pelenës. E di që këti, po hiq prej këtu se përbes bëjnë e ata. Hajrësës! Që patë e mori bekuar, po unë të folë si vla? E më kujton krytë Ali Pashtës, folë. Ullun i zotrin. Urdron e flisni. Kemi dëgjuar shkëlqesi që kohët e fundit keni bërë shumë udhtime në për Evropë. Në Athinë, në Bukuresht, në Londër, në Vjenë, në Budapest, në Triesht. Duhet jeni lodhur së tepërmi. Jemi lodhur ca vërtet, po kthehemi të gëzuar se punët e Shqipërisë i kemi vënë në vijë. Na erdhi keq shkëlqesi që vapori austriak ju laq larg nga bregu. Udhtimi me varg për moshën tuaj. Gëzohem shumë, mytesari Bey, që pas keni ndjekur udhtimin ton hap pas hapi. Kjo më le të shpresoj se jeni ndjenit qëllimeve tona. E vetë, efendem. Prandaj s'më takon mua t'i kujtoj një diplomatit shquar si shkëlqësia juaj, që e keqja Shqipërisë nuk i vjen nga Turqia. Pastaj 500 vjet vllazërim nuk bëhen dot hasha në një ditë. Jam 500 vjet hasha, zotëri. Ashtu? Kam frikë se gaboni, zotëri, që nuk ju njoh. Është zoti Gurakuqi, ishtë territori normale së Elbasanit. A, po, zoti Gurakuqi, më kujtohet si jo. Atëhere porta e lartë dhe apëlqimin për hapjen e shkollës suaj. A e shihni pra zoti Gurakuqi që ne nuk kemi qenë aq dorë shtrënguar me shqiptartë? Historia flet ndryshe. Të mos shkojmë më largë, por le të kujtojmë motët e lidhjes Prizrenit, kur ju nuk pranuat kërkesën e saj për autonominë e Shqipërisë. Sa më keq bile, ju prishët dhe coptuat troje tona. Letë vim të hu të krye ngritje tona të fundit, kur ju dërguam memorandumin e kuq të Gërqës dhe atë të Sinjës. Ju as dënjuat të përgjigjeshit. Ne s'mund të rregullonim Shqipërinë duke prishur perandorinë. Kam përshtypjen se ju bëni, si kur nuk e kuptoni, që dhënë i autonomisë sonë do të kishtë qenë më mirë edhe për vetë Turqinë. Nejse, nejse, që bëhë nuk gjbëhet do të ne kemi ardhur si miqë. Dhe si miqë duam të mbetemi. Kjo varet nga qëndrimi juaj ndaj Shqipërisë. Fati i Shqipërisë është i lidhur përjetësisht me atë të Turqisë. Ne jemi si vlezrit si amez, kur së muret njeri të shtin tjetri. Lere një rahat të smurin atje në Bosfor. Zotërin, ne nuk i fshejmë qëllimet tona. Ne zbëritëm në Durrës që të ngrejmë flamurin kombëtar
e të shpallim më vetësinë e Shqipërisë. Jo, këfendim. Ne kërkojmë që ju të mos ta bëni këtë. Kemi udhëzime të prera. Ndryshe, divizioni ynë nuk do të bëjë se herë. Kjo si pas jush do të thotë të mbetemi miqë. Ne nuk duam gjak derdhje. A herë mos na pengoni në realizimin e detyrës sonë shenjtë. Populli është i papërgatitur, Ismail Bey. Nuk do t'u kuptoj. Të krishterët asë që dëshirojnë një gjithë t'ilë. Të krishterët e Shqipërisë janë për Shqipërinë, kirje Fotakis. Në qofë se ju kujtojët ishin të krishterët korqarë që vranë dhe spot Fotin, se desht në përçante. Ne nuk po flasim për vrasit dhe kusartë. Unë jam një nga ta hirësi. Kam qenë në qetën e Qerqistopullit. Flamurin ndurës nuk do të ngrihet. Kjo është e prerë dhe ne këtu nuk do të bëjmë asë një lëshim. A herë nuk kemi që bisedojmë tjetër. Ju jeni të prerë. Për ne imi të vendosën në rrugën tonë. Popullin shqiptarë, sa dripash, nuk e kërsnon dot një divizion i shpartaluar. Me gjitha te ju farenderoj që erdhët tu e nënderuat, duke në kujtuar se jeni gjallë, e se keni mbetur po ata që keni qenë këtu e 500 vjetë. Natën e mirë. Mos kujtoni se do të mund të na shkullni me një të ngritur të flamurit Ismail Bey. Pas do të na keni tërë jetën. Qëndroni disa ditë në Durrës, shkëlqesi. Kam besim se do të vim më mbar. Konsulli grek më tha se në Athinë nuk e kanë harruar vizitën tuaj. As bisedimet me mbretin Jorgo. I thoni atij konsullit tuaj se ushtrit e Jorgos kanë zënë Himanën e po i afrojnë Korçës. Ne kërkojmë që ato të largohen me njën nga tokat tona. Se i lirojmë e improjmë vetë. Ismail Bey, pa vështroni më me gjak të si gjendin e Shqipërisë. Vëndi është i pushtuar. Serbia do kufiri në shkumbin, mali zimba në shkodën të rathuar. Ju, as ushtri keni, as shteti nuk e keni formuar. Ndaj, për kraja e mbretit Jorgo është i vetë një shpëtim. Tuk e kërkuar kufirin dërin vjosë. Ky është shpëtimi që i ofrohet Shqipërisë hirësi? Unë nuk jam politikan, unë jam njëri i perëndis. Por, ka gjë e kuptoj. Kundër të gjithëve nuk dilet. Nuk jemi kundër të gjithëve. Ne duam paqë me fqinjit. Ashtu qoftë. Por, politikanët e zgjuar nuk muten. Por para dytë fijave zgjedhin atë më të voglën. Ne nuk do pranojmë asë një të keqe për vendin tonë. Asë të madhe, asë të voglën. Askush nuk ka të drejtë të vendosë për fatin e Shqipërisë, veç popullës shqiptarë. Këtë të adim mirë gjithë. Ta të sejeni njëri përëndisë, shini punë të kishës, për tjera të vendi ka Zotë. Natën e mirë, hirësi. Natën e mirë. Shkot fleshe të gjaja, se sëndi Ismail Qemali nuk ka përdalë ma. Jorë, zëtë një, do të rri këtu. Atëhere, futu mre në të hashi qa buka, të shlodhësht. Moski më rak se jam sut flej për jashtë. Nuk jam kot tjera gji. Pse më shef? Nuk mund të lej vetëm karrocën. Po ti, po patëm jepi kobure se gjithë të dreqen të verë dhe të zi që vinë këtu në mes natës e i prishin gjumin Ismail Qemalit,
Nuk silën rrotull për të mirë. Preka e. Dursak. Merroje me deg. Mer. Isofsh. Të rrit nera. E zët një ajote. Jak një rrotull. Kur betli? Zene si dush. Kam qenë një zamë. Në quni e men, po ne u arratisëm nga lufta. Disa shqiptarë të mirë mjohën me Ismail Qemalin, e që prej se koha nuk jam da. A i kje robë të shpisë kënej? Po. Kur i ka prej këtu, kam lënë gru në ranë. Djali do t'jetë bojnja 12 vjeqë. E më thu mu që t'flej. Ti duhet flejsh. Se kur shkosh nesë në shpis, do kesh ko me vu gjumë në sy, hiq. O, quni të mirë Arbonës. Jena delegat të Tiranës, kryesën e Shijakut. Dum takojmë Ismail Qemalin. Ja, po shkoj të lajmëroj. Një tjetër mik. Një tjetër. Si jeni? Mirë, si jeni. A jeni mirë? Një tjetër. Duhet nisemi më një herë për në Vlorë. Çdo ditë e humbur është në dëmin ton. E armiq tan këtë duan. Që ne të vonohemi e ushtritë e tyre të pushtojnë tërë Shqipërinë. Dhe mirë vla, ti nuk do vish me ne në Vlorë. Ismail Bey. E di shdo më thuash. Por duash më shumë këtu, për të ngritur flamurin në Durrës, pasi ta kemi ngritur ne. Let bet, si e dojmë mirë Shqipërisë, Ismail Bey. Po të paktën, mirë me një nga djemë të mitjet në këmëntime. U tha, u bë. Në këtë arke kemi mbledhur ndihma që ka dhënë populli i Durrësit, i Tiranës, i Kavajës dhe i Krujës për qeverin e re. Këtu brenda keni edhe një listë me emrat e njerëzve. Punë e mençur, Demir Arbana. Zotë Luigi, bashkoni dhe ato të mërkimtarëve dhe ju lutem merrni në dorëzim financën e qeverisë së parë të shqiptarëve. Shkërqësi, kanë arru delegatët dhe duan të takon me ju. Në rrasë se jeni lodhur, t'ju them për nesër? Jo, po vimi njera. Zoti Pandeli, urdroni. Ju shkonin post dhe lemroni qytetet për mbritin tonë. Të gjithë delegatët të nisin urgjentisht, jo për këtu, për Vlorë. Njofto dhe isa buletinin. Pak janë për një qeveri që ngrin nga e para, pësa pa iqë. Jo, janë shumë. Si? Shumë se i ka dhënë populli, zoti Demir. Fund kjo nocion, që i ka rënjët në ndjeve të tyre. Kosovë ndorë të asmi të isë.
E, po shkojmë sigurim ta në Shqipni, në sali Drenica. E di, po t'jem ta në duhet marin hak, po pulset semër. Haku në më dhe ta marim klon, asë me të kërkon. Konohemi. Dhe imroni për Demilvi. Asem, Gjemil, ju kërkon Isa. Urnaj. Do të njëseni këtë qast. Ti për në durës, e ti për në blonë. Nuk duhet vritën e rrugës. Do të takosh Ismail Beon e do i thurë si sa buletini nuk vënon, e të mos ma ketë më rahu. Ti mblonë do të takosh janë i mingën e do i thush po këto fjalë. Unë jam aty me ata, e zemër të bajraku. Jo vetëm unë, po e tango sova. Ju prif të mara. Tu tjetër. Pas kanë marrë vesh në mritin ton para telegramëve. Telegrafa pa tele popullit i qanë haberet ma shpet mërë zëtë një lënë. Ismail Bey, sigur t'i jep një le, lëmë kepit, letë shkoj për para në shpi se helbet e njerës jemi. Unë harrova fare, tire pak. Si urnën. Zëtë një lëmë, Ismail Beu ju kërkon. Urnën i shkëllqesi. Merë kalin e shpendit dhe nisu për para. Nuk më bëjnë kamët, Ismail Beu. Shko. Mali gryen gurin, jo më burin. I thuaj nusës të në bëjt e një bjurek të mirë. Shko. Dymbëdhjet vjetë, vetëm shqiptarët njohin brengat tila. Si ke qenë? Me shpijet gjithë mirë jam? Mirë. Nana në pëtej që vjetë. E ka marrësh? Baba mirë. Djalit është bërë burë. Së të një afare. Asu. Nisu t'i pari, arove zakoni.
Ju boft mirë. Pa lene tatën sot, më shejton, pa hes nuk e gjaja. Hes pra se dhe dëftej karrocën. E pëse s'jilë është i kalli më lamë, më zëtë një dynë. Shko mrena se në i mira atu të gjithë këtu. Po shmallë me shpina, haki. Shmallu i herë me gru në rëqyq, se ke vakt për avlinë e për gurë të zëkakut. Turim, hajde ke gjyshi o birë. Shkoda. Rëmë, e vitë dohanë. Po Evropi I sot Ismail Bey. Po t'jemi të bashkuar e një mandje do t'na njo. Aha, se ha të pika jo rospi, jo. Do t'a detyrojmë ne. Do t'a bëjmë vetë Shqipërin. Si Skënderbeu u motit. E bërë qoftë, t'a gëzojmë dhe t'a trashgojmë. Për të gëzuar, zoti Luigi. Gëzuar, zoti Luigi. Gëzuar, lymë. I the nuses për byrekun apo nuk i ke folur akoma? Si shumë nga dalë, po i luan duar. Shkollim foli. Që sot e tutje, do t'i lejma detet e vjetra. Duhet ecim për para, të qytetrohemi. Edhe këto. Po pse? Se ti e njëri Ismail Qemalit, mos e dijon anë. Korçën dhe Gjirokastrën i pushtoi Greku. Kur kaluam Erzenin dëgjuam se serbët zum po gradecin dhe po rrethojnë nga të dy krahët Elbasanin. Ne duhet nisim më një herë, zoti shtëpisë. Ne kemi pritur 500 vjet Ismail Bey, së bë kem vjeti për i natë. Kiameti mund të bëhet edhe brenda një ore. Zoti Pandeli, urdhroni. Merr dy trima dhe nisu për Kavaj. Të lajmërojnë qytetet që rrezikojnë nga hasmi, ta ngrenë flamurin sa më parë. Që ushtrit e huaja ta gjejnë në Shqipërinë të bërë. Si urdhroni, zot. Përpiqju të marrësh vesh lajme për Aqif Pash Elbasanin. Ne do na gjesh rrugës. Lëm, ti rëqmalu, të presim lor. Do t'i kështë ti. Do këthejmë prapë, sa të zemë lorën. Si të dush ti imë sot, si të urnosh ti. Babë, merë dhe mu me Ismail Qemalin. Dë të shifemi shpetë. Së mund të alejë Ismail Qemalin. Babë!
lëgohet të ndër. Sa është data sot? 25 në ndër. Mos u shqetësoni, po dalun. Dikush në ka prejnë rrugën, zotni, do t'jen hajdut se ata e kanë qef zhurmën. Mle mu se ditë meren vesh me ta. Futu mrena, durin. Si është puna shpenë, Dragobia? Kenë ka këtu një bek, që i thot vetës shqiptar, e nuk do me në landë kalojmë. Kush është ai shqiptar që i ka zënë udhën Ismail Qemalit, e nuk guxon ta tregoj fytyrën? Unë jam, më thonë Gjafer Bej Kadena. I kërkojnë ndjes Ismail Beut, por nuk duhet ndes shërë me turqit që të kemë përgjegjësi nesër. Për mes që i fliku tim, nuk do të kaloni. Ne po shkojmë për në Vlorë, Gjafer Bej. Ku jeton ti, në Shqipëri apo në Turqi? Shqipëri në Turqi ne kemi, zotëri. E kishim, por nuk do të kemi më. Këtë akoma nuk e di njëri. Ne këtu njojmë sultanin. A i akoma është qeveri, përderi sa ka ligjit dhe ushtrit e ti në të anë, ndaj theori. Por, zotëni, e shef apo se shef jemi, gjithë të burrat armatos. E sapi mund dalë shtrejt. I zmeqari bën mirë të shohë punën e i zmeqarit. Hej, dreq, këti shnet t'i thush, plaq i duket. Hap rrugën, Gjafer Bej. E po nuk e hapa. Qfar, do shkrejni pushtun që i fikun tim? A i dini, sinjor, darë për këndej është garnizoni turk, i cili ka marrë urdhër të arrestoj Ismail Bej Qemalin? Ja përse nuk dua unë të përzim në kësi punësh. A e di ti, more zotëri, përse përshkojmë në Vlorë? Kam dëgjuar. Ke dëgjuar me vesh, por jo me zëmër. Ndryshe nuk do të na prisje me pushk. A e kupton ti se çdo të thotë kjo për ata që nuk na duan? Që shqiptarët po vriten me njëri tjetrin dhe nuk janë në gjendje të ngrenin qeverit pambarur. Unë s'dua të derdh gjak shqiptari. Por kam urdhër të prerë nga mytesarifi Dursit që të mos kaloni në tokat e mia. Ndaj, ktheuni me të mirë. Atëherë po kaloj unë i pari, edhe ti e urdhër qëllojnë. Zotë Luiq. Le të bëhe mund dëshmori pari Shqipërisë pambarur. Por dija ma, ti do t'i është tradhtari pari saj. Karrocën! Në doni të qoni vërtet Ismail Qemali në Vlorë, më shkoni nga rruga kërësore. Ma tani shkumbinit ju presin trupat e vilajetit janinës. Hajde, hajde të drejtë! Mezi ju arrita. Shtëra në sole. Delegatët e Peqinit erdhen me mua. Kavaja do të angresh sot flamurin. Grekët edhe sërbët po nguten shumë. Përveç kësaj, të gjitha hanet janë ndaluar të bujtin Ismail Qemalin dhe të ndrojnë kuajt. Ka një urdhër arestimi për ju. A e tha një qafir, për nuk e besua. Duhet të ndrojmë rrugët i bie ma nësë detit. Do të lodhemi ca më shumë, po... Lim, ca këto fshatare që do të amprinë. Sjurno. Këto janë gazetat që munda të mbledh në kavaj. I këndoj më vonë. Evropa po fletë shumë për Shqipërinë. Nisu, oke. A beret mira, po të këshia kemi zëtë një lim. Do të ndrojmë rrugë. Nuk do të jemë lushi. Hajtë! Qëndrimi Francës. Si mund silët ka që indiferent ndaj lirisë një popull.
vendi që ka hartuar kartën e të drejtave të njerëzit. Në Bukuresht, ambasadori Anglis më dha shpresë që do të ndikojnë qeverinë e tij në favor Shqipërisë. Kurse tani Anglia me Rusinë pajtohen me kërkesën Serbisë për një dalje në Adriatik. E pam vetë në Vjenë, se si ambasadorët e fuqive të mëdha, mezi pranuan të dëgjojnë sërin e Shqipërisë. Do të dëgjojnë. Fatet e kombëve të vegjil dalin nga dyrë e tragedive të mëdha. Si atje. Laje, ku shkon otri? Dino. Një tjase, pas ka në po, në salamu duket. Pas kanë gjakosur kështu biri nënës. A ka kaluk nëj? Ismail Qemali. Ismail vizë që thotë. Që shushatët kështu? Nuste, shko shpejt të gjera u pashtovës. Gjilanit. Po djemët. Mos! Këtot mos e një Ismail Qemali. Kosër kështu otrim. Kishin thonë prit serbët Ismail Bek. Anët tona i kanë shkretue. Ne i pas ndodhë gje e keqe i sajt, më mirë mos më thuaj, se do të në qahet zemrë. Jo, Ismail Bek, jo. Isa qënë të fala. Gjalla degun ka me kenë vlonë ditën e flamurit. Më rovë shobirë. Ma gjallorovë e shpirtë. Lëm, ti duhet kthesh. Do të qësh korrierin shpi. Pastaj do t'i dalësh përpara sa buletinit. Të tjera ti di vetë, mos humbo kohë. Si urdhëron shkëlqesi.
Do t'i esh në duar të sigur të otrin. Do shkeni, do nisim një se ne gati kem karotin. Hajë t'urim që do shkojmë në shtëpi. Jo, do shkojmë vdo. A që prasë nuk ta ka njëri nga ty, nuk po shkojnë në dasëm. Po ja, urrimi të shpendë. Ma le mullë. Tjetë në vend tëm, e në vend djemë me të mi. Përgjigjen për çunin me kokën tëme. Zëtëni i pandeli gjithë pa usit që janë bëhe, po i bëhen këti populli. Po të shkruaj ndo njëherë një libri ti, Logjaj, fletë të ti do të mbulonin gjithë Shqipërinë. Aj! Se do t'ju duhe, nuk do t'rri këtu. Që është e fjallur bje, nuk të lim vetë. Ma bëj halal Ismail Bek, po kësaj herë po t'a kthej fjallu. Êshtë natër bje. Rotull ka njerë që nuk ne duham të mirën. Më mirë le t'u mbas karoca, se të t'u me ty. Lere karoca, në kira gji. Sa të bëj do t'a paguajmë? Mos e thuj këtë fjallë, zot një paneli. Unë vërtet me karoca u shqej kalamajtë, po këte punë nuk e bëj për shpërblim. Qysh të shti ta marrë lumi, po më dhimës? Po kjo së është mojë karroca ime. Është karroca Ismail Qemalit që po shkon Vlorë për lirin e më mëdheut. Pra ne nuk e braktisë që ta gjeje keqja. T
të lasht në mes të udhës o ati hyllë. Mu fut një gosh në zemër se desha të qoj vetë deri në Vlorë. Mos qera ti. Ti që tani je në Vlorë. Shpeti, Ismail Bey, se natës nuk i dihet. Mos e kini me raku ti. Natën i mirë, aki. Nga sot nuk dim gjë. Po, thjeri shtot. Një minut të apysim. Nuk dim gjë. Mos e gëzën Osman. E të shëvel të qarlaj. Dhe në fjerë nuk dim gjë. Që dim? Din ka vazhdo gjeshke shumë ja. Se së të që e mori lumi këtë punë. Kuj ke telegramet? Kse rada nuk kam telegramet, zot janë. Pyetën fjenë dhe lushin pa të zdinë asgjë për Ismail Qemali. Thonë se... E kanë arrestuar? Kështu? Po, zot janë. Po ti e pysonë këta? Jo, zot janë. Ashtu, birë. Që të arrestojnë Ismail Qemalin, duhet të arrestojnë gjithë Shqiprinë. Mendimet e zezë anë i dërgojnë armiqtë e vatanit, që duhet të na e prishin gazin e kse dite. Te telegrafati. Shenjat nuk janë të mira. Po si kur të nisim disa njerëz të armatosë për t'i dalin për para Ismail Qemalit. Pa tjetër. Por në radhë parë duhet jemi gati për çdo të papritur këtu në Vlorë. Në të gjitha pikat kyçe duhet të mbajmë forcat armatosura. Garnizonin Osman nuk duhet ta lëmë të dalë nga gazermat. Po shkëtira të qamete. Po na mundon kjo tokë, i ndjejmë më shumë borgjët që i kemi, moj plake. E po me pleqe me zina, lodhjaku. Ja, edhe zjarin e ndesmi, Ismail Bey. Ky është më i madhi. Se ky do të jetoj më gjatë Shqipëri. Takzoj, takzoj. Deri tani ka qëndruar si burat. E shikon që këtu nuk është fundi botës, por mezi i Shqipërisë. Trimat i rregulluam në fshatarët e tjerë, baba, edhe kafshat. Mirë, re, bir, mirë. Ullë shpend. A di këtu të që shpendi? Tani u reatuam të gjithë. Më rea do të ishit në manastirin në Ardenicës, apo në Saraj dhe Kasëmbe e Vrimës. Po edhe ne këtu, me sa na munde, do të knaqim. Këtu në ngrohet edhe trupi edhe shpirti. Faleminderit. Me që jenë nisur, ta bësht lirë Shqipërinë, bere mirë që nderove një kasolle. Këtu duhet të vi më parë liria, apo se kam drejtë.
Shumë drejt jesh. Jam mirë se merët. Ta ngrem për të zonë në shpisë. Falenderit. Zor jesh. Suar për mirë jesh. Zor zotë jesh. Për mirë. Po pse me një kokë? Po a nuk është me këtë shqiponjë flamuri Skënderbeu të të ngrijet në Vlorë? Ja si është. Nuk se mëj. Urdro, baba. A na qep do të sonë të një si kjo? Se jem do të fa flamur në Vlorë? Si urdron, baba. Baba, ka urdruar mullaj i madhi Berate. Letuj. Ka bodhë një safir. Bujrë me të një bujrë. Po që gjeldë? Po që buldum, mullaj i Berate. Servetë të bëjë Karajajt, do shta e këtë gjuar imen. U po që mudhës? Ullu. Me efendi, unë jemi njohur në kongres të manastirit. Përmbron të alfabetin Shqip me gërma turpë. Mirë ne që në solloj detyre në këto anë. Po zotrote, shka futur kësaj fushe në këtë qamet? Vatani e bëhë malë, që bëfë shpasha. Në më dheu, si e thonë sotë. Mos je me delegatë të Beratit, mullaj efendi? Delegatët të nisi një ditë më parë. Po unë erdha të piqe me ty e të fjallosën për sëkëldinë e madhe që ka zënë vatanin tonë. E kam fjallën për serbët që murën brem Elbasanin, e për malazes që rëzuan Shkodër. Për mbytet vatani, Ismail Bey. Kushtë të tha se serbët morën Elbasanin? Nga e të gjove ti që malazes të pushtuan Shkodër? Gjetë mu a gjirukë që vini nga Elbasani, lafi sigur s'ki. Nga ana tjetër, Greku ka zënë grykën e Vlorës me pamporët e luftës. Ka prerë kablën e telefoni që në lidhë me Evropën. E nëse s'ka zbritë sot, si thonë, nëse në jesa i e përpina dhe Vlorë. Qamet Ismail Bey, qamet. Mirë vatani, mirë ne. Ma bëj halal që të prura aberet këqia bëhë mathë. Kujtojnë se i di e nda herdat në dhe më pranë të ditë keqë. Urdhërin e Janinës, po e di. Ngrëve flitë birëm, nuk jam për të këto mopetë. Këtheu të këne në Beratë, siguro kokë. Pastaj nda që merë Evropën. Nda që këtheu në Stambol, se Sultana Hazretleri nuk do të bëjë haram. Që më pandeti, efendi, buracak që të fshek kokënë, shkujton ti mërë gjak prishur, se do t'i lejnë mes të vudhës Shqiparin dhe Shqiptarët që kanë 500 vjetë që po derdhin gjak për këtë dit? Unë për të mirën tënde, Ismail Bey. Kusht e ka tërguar këtu të në këtesh nga vodashenjt? Vatani, vla. Vatani për të së Shqipria. Po fundja, zë të bëjmë asha të rëqinë. Pa të sjetojmë tos. Mosaroni se sultanin e kemi dhe kalif. Dhe ti mosaro se pe e shqiptarit është shqiptaria. Ismail Bey, kam ferik se ke marrë me i rysh këtë punë. Për moshën tonë ngutit tepër nuk a hi. E shoj që ka soli është e vogële nuk në mbëndë të tërë. Natën e mirë. Leri qëto në ata që ikën, Ismail Bey. Ne plejtë dhe bëjmë mirë që ngutemi. Bëjmë mirë që ecim një qapë me këta të rinjët. Ja, unë dua dhe 4 vjetë mbush qindin. Po tani që arrit atë ditë në lirisë, letë vdesë.
Tani, para se të bëjmë adet në sofrës, kam edhe një dëshirë. Nuse, si dhe djalin këtu? Ti që po pak zon vatanin, bëhu kumbardhe në këtë vatër. Këta e gëzofshin Shqipërinë. U bëf të trim si Skënderbeu. Lumë të goja. Askush mos filloj pa urdhën të Ismail Qemalit. Hotel Sira, o bim bash. Kërkoj Ismail Bey Vlorën. Unë jam. Kam urdhën nga kryekomandanti Varilleku Tjaninës t'ju arrestoj. E t'ju qoj pran shtabit ushtrisor. Urdhëroni. Ahere, zbato urdhërin, zoti komandant. Të detyrohemi të përdorim forcat, Ismail Bey. Kur arrestuat Abdul Farashirin, nuk ishit kaq sjellshëm. E nuk i morët leje. Unë nuk e di si është arrestuar Abdul Farashirin, por ju urdhëroj të vini me mua. Po ja që s'më lënë trimët të vi edhe po doja unë. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesin Shqiptarin. A ka Shqiptarën ta borrin tënë? Unë nuk po pyes për atar në utë që është bërgjaku ujë, po për shqiptarët që kanë besë, shqiptarë birë shqiptari. Unë jam shqiptarë. E te me vendi! Ismail Bey, po të më pranoni, unë jam ushtarë ytë. Mirë se të vishë o birë, e jo vetëm ti. Po të gjithë ata që e ndjenë vetën ende shqiptarë, mirë se të vinë. Kusht me vizë gargesti, do pushkatohet për trahti! Trahti është sot mos shkosh mas Ismail Bey Vlorës, bimba shefendi. Ne emër të padishau, ju urdhëroj, prapësoni! Ismail Bey, juve nuk po më turproni mua, por për andorin, që i keni shërbyer aq vjet dhe ju kanë dëruar si pak të tjerë. Deri se cilit në vend vetë, bim bash efendi. I bëj selam krye komandantit Tjaninës, dhe i thuaj se Shqipëria, edhe po t'i arrestojnë Ismail Qemal, do t'a shpallë më vetësinë e saj. Duan apo s'duan armit tanë. Erdo, Ismail Bey! Erdo! Nuk mund të rishet, do të pa ardhë. Një punë e lënë për gjysën është më keqë se hiqi. Të lumshin këmbët aki. Po nuk më prunë këmbët e mija, Ismail Bey. Po këta trima që e majtën kra, e regullun karrosën e Ismail Qemalit. Janë të dërgumit e lushnjës, firit e të Elbasanit. Mirë se erdhët, burra. Elbasani e ngriti flamurin Ismail Bey. Dhe shpalli vetën të lirë.
Këj është një sjarit i masë, lezër! A qithë pashë Elbasani ju dërgon të fale Ismail Bey, dhe bashkë me trimat e ti, ka dalë për siguruar rrugën tuaj deri në Vlorë. Rrugën e paskimi për lirë, veç balta në në pengoftë. Korsha e pushtuar ka nisur sot mjel gramenën me delegatët Ismail Bey. Në munges të ti, për të përvajsuar, populli Korshës ka zgjedhë zotin Pandeli që ndodhet me ju. Burim e birim. Lumër është gadi, Ismail Bey. Cili jeti more burë, cili jeti, cili jeti, cili jeti more burë, cili jeti, cili jeti, cili jeti more burë, cili jeti more burë. Na vjen nga Shqipëria, cili jeti more burës, që na vjen nga Shqipëria, që na vjen, që na vjen, që na vjen nga Shqipëria. Selman vëlla, si të ka mire? Mire, smet. Dhimo koka nga Himara. Zaj, e dhe efendi, delegatët e dibrës erdhin që në mëngjes po vendosën të presin këtu. Delegatët e mirëditës. Zoti Hysen Hoxha, delegatë nga Gjirokastra. Gëzojmë. Jilumshin këmbët, vëlezër. Po nga Shamëria, kemi në ilajmë. Kapetan Muharem Rushiti në njoftoj se delegatët me Demo Eminin janë nisur e vinë sonde. Mirë fort. Mislim Pashën, ende në Vlorë kini? E theu qafën për një janin. Garnizoni është në duar tonë. Bukur. Vlorën e kemi siguruar me njerëz të armatosur nga të katrant. Ju lumt. Tani të bëhemi erë e sosim sa më parë në Vlorë. Duava, duava, duava tanget e mia. Duava tanget e mia. Do t'i marë se së shtë punë. Do t'i marë, do t'i Sikur nuk më besohet. Shiko sa njerëz u bën. Sa tjere kanë mandjen e zemën këtu. Sa e sa tjere janë vrarë gjatë 5 shekove për të arritur këtë ditë. 500 vjet urë. 500 vjet vetmi. 500 vjet luft. Luft për të ruajtur gjuhën e shpirtin e kombit. Por nuk kom dridhe vetëm duar, mbase e kam nga pleqeria. Ti e më i rrisë në aty. Buka e Shqipëris dhe kripa jonë, zotyn, tu bëv dita një mi. E gëzofshim Shqipërinë.
të shtish i vajzave të Vlorës son. Si t'juen të më bi? Marigo, më po. Marigo? Sa herë do të përkujtohet dita e flamurit, do të kujtohet edhe emryt më i bi. Ismail Bey, Ismail Bey Qemali. Po ti ordir. Jam Kosta, shpëndasi i postës. Zot Ismail, udhëroni telegramet. Është gjithë Shqipëria aty. Edhe nga Misiri dhe nga Amerika kanë ardhur për të ruar. Nga kudo? Më rrofsh ordir. Zoti Pandeli, ti ruani mirë, se do na qortoj historia pasaj. Elbasani lajmëron se i sa buletini sa po kaloi shkumbinin. Buri Kosovës kërkon ta bëjmë më njëherë Shqipërinë, e të mos presim. Dhe ne po e bëjmë. Ja ku e kemi sa buletinin edhe Kosovën. Shqipërinë e kemi këtu të gjithë, dhe politikën e saj të paqës, e të fqinësisë së mirë, me cilin do që do t'i tregoj miqësi, e vendosëm. Deri tani, Evropa nuk na i ka dhënë të drejtat tona. Traktati i Shën Stefanit na sakatosi. Mbledhja e Berlinit na qethi shumë vende në favor të shteteve të balkanike. Dhe tani së fundit, ordhirat e Gjavitëve e Turgutëve kujtuan se i shuan shqiptarët. Kosovën dhe Malsin kull më kull i bombarduan dhe i përvluan. Vran pleqe plaka, gra dhe fëmi, kështu rënuan me durët e tyre dhe gjakosën pa mëshirë, Shqipërin martire. E kur plasi lufta balkanike, i pam se ku van Gjavit e Turgut. Ushtrit e shteteve të Balkanit po i ndjekin pas. Por në këtë rast, ata, duan të balkanikët, duan të coptojnë edhe Shqipërin mes tyre. Fqinjët tanë nuk duhet të gënjen me lakmi. Se shqiptari se duron në robërin, historie shekove të kaluar e dëshmon këtë të vërtet. Këtë trual është abdeu ynë. Ne kemi gjuhën tonë, zakonet tonë, kulturën tonë. Ndaj sot të mledhur në këtë kuvend të matë historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit ton sovran. Zotë një Luiz, ju lutem, këndojnë vendimin dhe të vëmë se cili firmë. Në Vlonë, më 28 të vjeshtës e tretë, 1912. Pas fjalëve që tha Zoti Kryetar, Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikun e madh, ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vehte, e lirë dhe e mosvarme.
qëndrojmë, zotë Kaqori. Mi, do t'ju rëfej një të fshet. Shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më fali. E rua një në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atrego një juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar. Dhe jashtë më mundonte. A do të arrinin val të ngrinin plamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni, zhbëri 28-a, zhbëri 30-a. Por vlezër dhe motra shqiptar, në një dit të tillë, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Ky vëllezër shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë! Zoti Kryeministër, në qytet po vjen i sa boletini. Flamurin? Si urdhëron. Lumë dorë, Ismail Qemali.
Mirë se na erdhe is, qofsh ka më mbar. E pashim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë.